Do ta bëj trupin thela-thela, zbulohet autori i aksidentit të dy fisht në Vlorë. Një aksident i dy fisht u shkaktua mbrëmjen e sotme në rrugën transballkanike ku drejtuesi i mjetit në tentativë u largua nga vendngjarja e aksidentit të parë ku kishte përplasur një grua, duke shkaktuar më pas edhe një aksident të dytë. Mësohet se shoferi i cili ka shkaktuar aksidentin është shtetësi Arlind Lagji, ish drejtuesi i doganës në Fier, i përfshirë pa kohë më parë në një skandal ku denoncua se kishte rrahur dhe kishte kërcënuar një shtetas pasi e akuzonte se kishte marrëdhënie intime me gruan e tij. Çifti i përfshirë në atë ngjarje ishte Albert Beluli dhe Angela Ngjeqari, ndërkohë që Albert Beluli publikoi audiopërgjime me ish zyrtarin Lagji, ku ky fundit e kërcënonte me jetën e vajzës dhe i thoshte se do ta bëj trupin thela-thela.